Dhe dolëm duke kontrolluar për toka anë e mbarë Tiranës dhe zona e rrugës së Arbit ishte zona më e paprekur, pasi tani po bëhet dhe rruga e Arbit. Edhe pam këtë repartin ushtarak, fuqi për të bler tokë nuk kishim, pasi çmimet ishin shumë shtrenjta. Edhe i bëm një kërkesë qeverisë, Ministrisë Mbrojtjes konkretisht, që kishte repartin ushtarak. Po që ka në pronësi. I tham synimet tona, që ne duam ta zhvillojmë në një qendër sociale, u treguan shumë të gatshëm. Edhe kemi marrë për një kontratë 20 vjeçare. Pa qera, normalisht. Jo pronësi, por vetëm për zhvilluar aktivitetin. Vetëm për zhvilluar aktivitetin. Këto janë gjithë ambiente publike që do të shërbejnë njerëzve. Edhe prandaj neve nuk e kishim problem se kujt do ishte pronësia. E rëndësishme është që të zhvillohet projekti, njerëzit fillojnë të marrin zanatin, të marrin ndihmën. Tani çfarë do të ndodhë tu se që të zhvillohet projekti, thua ti, ta kuptojmë tamam, çfarë do të ndodhë? Tani këtu do të jetë shkolla më e madhe profesionale në vend. E cila pa para, në bashkëpunim me biznesin në Shqipëri, çdo person që do të regjistrohet në shkollë do të regjistrohet me një kontratë paramprake pune. Dhe në momentin që do të marrë arsimin profesional, sipas dëshirës ti, do të futet në punë. Pra nuk është vetëm fokusi që të marrësh një zanat, po duam që direkt mbas shkollës të fusim në punë. Dhe shumë interesante. Përveç shkollës që është investimi më i madh faktikisht në këtë pronë, shkolla profesionale, kemi sallat e konferencave që janë lënë të gjitha pa para për gjithë trinjt. Për gjithë trinjt kudo që janë mund të zhvillojnë një takim, një aktivitet tyre, një promovim libri pas një lloj detyrimi. Mjafton që të bëjë një kërkesë dhe çdo aset që ne kemi bërë për trinjt të shfrytëzohet nga ata pa para. Nuk ka lidhje është bamirësi apo jo. Ata mund të kenë projekte në çdo lloj fushe. Që lidhen me artin, që lidhen me promovimin e prodhimeve të tyre. Apo duan të ngrenë kanë nevojë për asete, njerëzit kanë nevojë për asete të mblidhen, të zhvillojnë idetë tyre. Dhe ne duam të realizojmë një pjesë të mirë të ëndrave të rinisë shqiptare, duke i krijuar mundësit që çdo gjë që ne po bëjmë të jetë funksionin atyre. Po staf kush do të jetë aty Arbër? Ne do qoftë për shkollën profesionale, qoftë pastaj për organizim, ndihmë të gjithë projektet. Tani ne kemi bërë një përputhje interesash. Edhe shoqëria është zinxhir. Kush përfiton më shumë nga shkolla profesionale janë njerëzit dhe biznesmenët. Dhe biznesmenët të cilët po sponsorizojnë qendër, do të vazhdojnë sponsorizimin e tyre qoftë për degët e caktuara të grupimeve të interesit. Për shembull, ka biznese që interesojnë kuzhinierët, ndaj do sponsorizoj kuzhinën. Ka biznese një lloj investimi, po themi edhe për burimet e tyre njerëzore, po çfarë ata kanë nevojë. Nuk ka biznesmen në Shqipëri sot që nuk ankohet për njerëz. Edhe njerëzit nuk do vinë nga hëna, njerëzit do vinë nga këtu. Por që të vinë këto njerëz duhet i trajnojmë. Pra ideja është shumë e qartë, biznesin nëse do të bëj para në Shqipëri, do njerëz. Pra kemi bërë një përputhje interesash. Për sa i përket mësuesve, do të bëjmë një bashkëpunim me qeverinë shqiptare, ka një numër të madh mësuesish që kanë nevojë për punë dhe anën e pagesave të mësuesve do të jetë nga ana e shtetit. A do ta marr përsipër shteti këtë? Po, mësuesit dhe gjithë administrimin do ta bëjmë ne. Për sa i përket kapanonit të madh të magazinit, që është më i madhi, është rreth 2800 metra katror, e kemi lënë totalisht në dispozicion të çdo lloj ndihme që ne grumbullojmë nga njerëzit, aty rregullohet, pastrohet, klasifikohet dhe shpërndahet direkt në familjet në nevojë, por edhe për grupimet e vullnetarëve ku në çdo orar të ditës mund vinë dhe të bëjnë aktivitet vullnetar. Kur të duan ata është hapur, mund vish të bësh punë vullnetare. Pra aty mund drejtohet gjithkush që mund të ndihmoj, ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për shkollim, ka nevojë për gjitha këto aktivitete. E gjithë kjo sa ka kushtuar Arbër për ta transformuar, për ta kthyer në këtë gjendje siç e shohim ne tani, por edhe për gjitha këto mundësi që do të ofrohen. Në momentin që ne flasim, investimi është diku te 1 milion euro. 1 milion euro ka shkuar. Këto janë para projekte, dhurime, dhuratë nga qeveria apo? Ne nuk kemi asnjë lloj fondi kombëtar apo ndërkombëtar, qofshin këto shtet apo organizatat huaja. I gjithë projektin e kemi çelur një fond online për projektin e qendrës solidariteti dhe në bashkëpunim me shumë biznese, njerëzit kanë dhuruar nga 1000 euro, por shumë kemi 300 persona që kanë dhuruar nga 1000 euro për këtë projekt. Vërtet. Po, kemi biznese pastaj që na kanë ndihmuar me materiale. Nuk kanë pas lek, kanë pas materiale. Edhe punëtorët që kanë punuar aty kanë punuar me low cost, me një kost të shumë të ulët, se gjithë punëtorët që punojnë aty do jenë pjesë ndihmës se të përfitues nga ky projekt. Pra ne kemi arritë këtë gjë në një kohë rekord. Në 4 muaj e gjysmë. Në 4 muaj e gjysmë.